Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se nuk ka në plan të shkarkojë ministrin për komunitetet Goran Rakiç, edhe pse ky i fundit doli kundër vendimit të qeverisë për të luftuar kontrabandën në të gjithë vendin. Të mërkurën Rakiç, përfaqësuesi i serbëve të Kosovës, nxiti sulmet kundër policisë në veri dhe krahasoi aksionin që përfshiu edhe Mitrovicën e Veriut me krimet e gjermanëve nazist kundër çifutëve. Pas kësaj dhe deklaratave të tjera kundër shtetit të Kosovës, shoqëria civile në Prishtinë ka kërkuar shkarkimin e Rakiç. Megjithatë, një aktivitet televizies vetëvendosje në Prizren, Kurti ka lënë të kuptohet se nuk ka ndërmend ta shkarkojë. Me këtë rast, qartazi, ne jemi në rrugën e drejtë dhe pikrisht për shkak se ne jemi në rrugën e drejtë, Serbia e Vučićit nuk po arrin të mobilizojë serbët kundër veprimeve të legjshme e të drejta të qeverisë sonë. Pra ne kemi goditur nervin e çështjes. Çështja nuk është Rakiçi. Shkarkimi i tij do ta bënte çështjen. Analistët thonë nga ana tjetër se shkarkimi i ministrit serb do të ishte vendimi më minimal që mund të pritej nga secili kryeminist i Kosovës. Madje sipas ekspertit e Hatmiftaraj, në një shtet normal kur ministri vepron kundër rendit kushtetues dhe juridik të shtetit që përfaqëson, do të mund të kishte edhe pasoja penale.